Shoqata e detarve Adrion ka organizuar një aktivitet me rastin e ditës e detarve, ditë kjo që bie me gjasht qërëshorë, pavarësirë se është ditë e cila nuk ka një traditë më pashme në vëndin tonë, dëshyre e detarve të vjetër ndoshta ka qënë kryimi kësaj tradite me qëllim që detarët të vjetër e të rinjë të mblidhen dhe të takohen. Tradita e kësaj feste nuk kërse mungon vetëm të këne. Dita e detarve me 6 qeshor është një fest që originën e ka në Island dhe atje është i vetëmi vënd ku ajo e ka traditën e vetë. Në Island në te përse sa me marinarët, dita e detarve është dita atyre që jetën e kanë lidur me detin, si që janë peshkatarët. Kjo dita atje shënohet nga aktivitetet të shumëta të cilat zhvillojnë në det duke filluar që nga garat me rejma e dherit e shpëtimi njerëzve gjatë një aksidenti në detë por detarët tanë kanë marrë ditë ndërkohë që traditën kanë nisur ta krijojnë vet. Në mjediset e portit të Durrësit, detarët ishin mbledhur ku në tingujt edhe të ndonjë numri muzikor, ndan mes tyre kujtimet e viteve të shkuara, por edhe problemet me të cilat përballen sot. Ata kujtuan flotën e dikushme tregtare të vendit ton, e cila sot ka mbetur pikërisht ashtu e dikurshme. Në stendat e vendosura evokoj gjithë për pjekja ndër vite e detarve, por jo vetëm. Në durës kanë qënë vendosur disa ndërmarjet të cilat kishin lidhje me detin dhe kontributi të tjyre është kujtuar me rastin e kësaj dite. Gjesh që shori, si dita e detarve në vëndin tonë nuk mbart pas vetes në do një histori të veçantë, por qëlimi është që historia mund edhe të kryohet.